Debati Roza Meriton dhe përmendja e djalit të Meritonit nga ana e Rozës solli një histori të trisht. Meritoni, edhe pse nuk ishte dashur të fliste për jetën e tij personale në të tilla rrethana, foli dhe askush nuk mendonte që ky rrëfim do të përlotte të gjithë studion, shtëpinë Big Brother dhe të gjithë të tjerët që ndoqën live. Ai foli për lidhjen e tij me djalin, pamundësinë për të takuar, madje edhe për të qenë në lindjen e tij, për shkak të kufizimit të vizave. U ndal më pas edhe tek fakti se sa shumë do donte të ishte pranë tij, për ta parë si është dhe si po e vazhdon jetën e tij, pasi djali i vogël vuan nga autizmi. Më pas Meritoni bëri dhe një thirrje për nënën e fëmijës, ku kërkoi me lot në sy t'i lënë të gjitha pas dhe të rregullojnë komunikimin e tyre, për hatër të djalit, duke kërkuar edhe falje publike për të gjitha gabimet që ai ka bërë. Rëfim ky që përloti jo vetëm Meritoni, por edhe vetë Ledionin, i cili këtë rëfim e mbylli me një mesazh: "Të gjithë jemi bashkë." Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.